duke më foto që ti je ke fillimet e tua me vllaznim. Po. Tani të gjejmë një çik tyne këtu ku jeti tani. Ose ti do na ndihmosh se këtu jeni gjithë i soi, vështirë për të gjetur. Këtu jemi me trajnerin Selemidoni, si ai Kokens trajneri i parë jemi me fjalë që edhe historia jam me këtë Selemidonin Koken i fije. Nështë ai pa bukur në momentin, po e bukur me fjallë që i përfondaj. Se për vetë faktin e unë ishe në klasën e fisulturës me atletik dhe nuk më lejoshin për me shku në futbol. Do më kam shku. Dhe kam marrë vesht për Ilkom një Koken, që Koken shumë i... Ke klasa sportive, kështë klasa sportive. Cila shkollë, këtë shkollë dhe këtë qërë? 10 Kurriko, u qujtë. Dhe sigurisht me fjallë nuk mu lejote. Po kam shku vazhdimisht dhe mas një vjetet e gjysë e kam marrë vesht. Dhe unë i kam thonë, ulla i shkollën, se më përqenë futbolit. Dhe sigurisht nuk më prishën me fjallë dhe e panën me fjallë që kishe i farë. Ajo atletikat kanë dimutu se qaj boje ti kra, du më dhënë të ka shurdu. Pa tjetër. Kjo foto është në që klasë jetë? Kujtojt paka shumë që klasë më tjeshtu? Tu mund kemë kënë 12 vjeqë, 13 vjeqë, maksimumi. Ka kemi këtu në një lojtarë që pastaj ka lujtë ke vlaznia e parë me ty, ka në një këtu? Mund të kemi këtu foto? Arvit Hoxha është që ka shku të është në Amerika, jo historia e ti ku njët me Lulë Bërshemin. Arvit Hoxha është të të poshtë. Grupi atyre që u aratise? Po. Arvit Hoxha është të të poshtë. Urse këto tjertë, Bez Bilali, nëse e monin nën ka kënë me Partizanin dhe ka lujt pak me Kumtaren dhe është në, duke se në Itali. Po. Urse të tjerë nuk shafë me fjallë që janë me ekipet të para. Këtu jeni paka shumë ke fillimi, zbjana se ti bëj atletikën dhe po kusht Pikasi që ke futboli, kusht nga trenerët të Pikasi pastaj ato cilësit e tua për si futbol? Kusht ka që nga të paret? Nga të paret, unë mund të thëmë kjo Selemidoni me fjallë më ka dhonë shumë. Me hapët e parë që i kam njësë, njën atim, mesele kam shku me Gjelal Juke në Esat Rakicin e që i kam pasu si qdo fëmi. Që këtu njësi rukëtimi me moshat e vlasnis dheri sa... Pa me vlasnin, se atëherë ka pas vetëm vlasnia me fjallë. Po, këtu jeni? Po, përsëri me Selemidoni, pa më të rritun. Jeni pak më të rritur? Pak më të rritun, po thuj se aja generatë komplet. Po në këtë kohë, bënit që turne komtarë, luanit, akoma nuk dilin nga... Ja, halas, kishim dalë me fjallë, vetëm stërviti me fjallë. Kuj e tani fix mi janë du të gjendë të këtu, kuj e këtu ti? Po, më mërmaja që i më gjendë ti mu. Jo, më nuk gjendë do të, jo, jeni gjithë është lukët e zezë, akë shumë shtirë. I treti sipër, nga mojtës. I treti sipër, i pari, i bluzë me zezë, a i me bluzë me vëtë barë? Po. A, po, zmiani. Dhe ta pata shumë është qikë qeshurë në ty? Kjo është, në pëthuj se mund këtë nështë ta një vjetë diferencë, një vjetë. Si stërvit e shqitë sa, dhe më dhe paka shumë për ditë, si stërvit e shqitë ko? Tri herë njafë, mi fërë. Tri herë njafë. Papa, tri herë njafë. Po është koshin me dëshire, tjera të ishin, ishin pëthuj se të gjithë, të është i fia jo mungesa, një në tjetën që nuk janë apin atë rëndësin sa duhet, dhe është nga një herë e vej vedin dëshim si ka mundësi, se sot po fitohet jeta. Në nuk e kina fitu dherë në atë gratë ma për para, sa që me thonë, unë për i përkoshtojmë se kjo është zënada jeme. Në e kina hi për qefë, që gjithë fmitë, dhe kina rritë ku kina rritë. Sa fmi ishit ju zbjenë? Sa vlezër e motra në shpi? Unë kam dy motra dhe një va. Katër fmi? Katër fmi.